këtë kryeministër, këtë kas politike, që ka pas bërë agitacion dhe propagandë për të ardhën në pushtet me atë motën kretë dhe drejtë. Duket se pak kush e ka hetuar dhe ka kuptuar drejtë, do me thënje në kësaj motoje. Kretë dhe drejtë ishte thirrje për pushtet dhe për pushtet që ju jep mundësi të sundojnë pa kontrol reciprok të pushteteve. E morën pushtetin ekzekutiv dhe legislativ, nuk po din të qeverisin, Kosova po administrohet, nuk po qeveriset, ka ngjecje ekonomike, në rrafsh ndërkombëtar, se për këtë po flasim më shumë, jemi më keq se ç'kemi qenë, jo më mirë, as një njohje për 3 vjetë gjysmë, as që përmendet puna njohjeve të reja, ka një vjetë e sa, dialogu ka qenë, deri kur erdhi kjo qeveri, dialog për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë që duhet të qonte në njohje reciproke. Ku jemi sot? Por, me gjithatë, a nuk është, si themi, e pa drejtë një farforme të bëhen gjitho kritika qeverisë edhe nga ona e subjekte politike në Kosovë, edhe nga ona e shoqërisë civile, por edhe nga ona e faktorit ndërkombëtar për faktin që Kosova i ka përmbushur gjitha obligimet, ka shi antarësimet në qytetin e Evropës. Kosova i ka përmbushur obligimet dhe ne do donim të hynim sot dhe besoj të gjithë, si qeveria, si partit opozitare, si shoqënia civile që përmendit, do t'i gëzoheshin antarësimit Kosovës sot. Sot do t'kishim fest, po nuk e kemi në radhë parë për fajnë e kësaj qeverie, cila nuk po ja del ta bind, s'po ja del t'i bind madje as për krasit historik të Kosovës për drejtësin e kauzës së vetë, pra ndaj thash kemi sankcione për fajnë e kësaj qeverie, ka një kesh kuptim të madhë të kësaj kaste politike edhe për mënyrën se si bëhet politika jashtme. A shpresoni pa drejtë për qeverin Kurti? Rasti me antarësimin e Kosovës shqilt Evropës. Pashti, ne do të kishim dashur që të ishim në këshillin e Evropës, po as vendet kyqe të këshillit e Evropës po del që s'janë bindur që Albin Kurti ka realizuar atë për çka është zotuar. Këta janë mësuar të japin fjalë dhe të ndërrojnë mërana dite. E kishim dje zavens kryeministrën dhe ministrën e jashtme të Kosovës Zonin Schwarz të thoshte se Kosova zotohi në amër të qeverisë fliste dhe të pushtetit se do të adërgonte një draft asociacioni para fundit të këti muaj. Sot tha jo nuk do të adërgojmë. Ashtë kjo hera parë që bën një zyrtare në altë e qeverisë deklarata me këthesa 180 shkallëshe? Jo. E ishtë deklarat i natësore kjo? Deklarat diletanteske i natësore pa tjetër. Për faktin se aja shprejë një farlejmë lejthi? Jo, jo, aja. Për faktin se shili ministrat e lanë jashtë Kosovën? Kjo është qeveri diletantësh, si do mos në politik të jashtëme. Me kësi i dërgoj letër presidentit të asamblesë parlamentarët të këshillit e Evropës, në adresë të gabuar. Aty ne kemi marrë votat, Kosova ka marrë votat aty. Në më thonë, për këtë kas politike, si do mos, me këtë jo kompetencë të politikanëve tanë në punë të jashtme, kështu i kemi punë për fatin e kesë të Kosovës. Kosova po i vuan pasojat e një establishmenti politik populist, ju e dini që ka është populizmi. Populizmi operon populistët si Albini me shoke shoqe, operon zgjidhje të thjeshta me propagandë natyrisht për problemet të ndërlikuara. Pastaj nuk ja dalin të zgjidhin as problemet e thjeshta. Sonja Gruballa Schwarz me gjitha të reagoj kësot dhe tha se, si me thënë, disa shtete antare ja bën një fushat dhe ram prej e fushatës lëbuset të Serbis, pra nda edhe nuk ndodhi që nuk u thirë një seancë i arzakonshme ku dhe të përfshihej edhe antarësimi Kosovës. Së është hera parë që Sonja Gruballa Schwarz u jepë mësim vendeve demokratike për krasve të mëdhejtë Kosovës. Pa vitin e kaluar e ka pasqujtur bëhen tigër prej letre. Ne duam dhe themi dhe kjo ka qenë përcaktim i Kosovës prej viteve 90-ta, shteti pavarë dhe sovra natyrisht, dhe i antarësuar në BE dhe në NATO, sigurisht një ditë dhe në OKB, dhe në mbisit përheshme me Shëbat. Dërsa ne kemi zavens kryeministrën që quen BE-n tigër prej letre. Kush i thot zavens kryeministresha e Kosovës? Me gjithatë, si veprim, ky zotim që e dha zëvendës kryeministria Kosovës Donika Gruballa Schwarz, a ishte i vonuar, a nuk ishte i sakt? I pamenduar, i pamendqëm, dolit të këtë qenë edhe i pa koordinuar, madje edhe me presidentin që janë të një, po themi, pelgu politik.
që janë bashkuar, po ishin bashkëpartioke, bën atë sa